Në praktikë 27 më erdhën me vonesë mua, se isha me biografi të keqe. Bëra dhe ushtrinë, edhe kur u liberalizua pasaj nga 88 në lejuan. Unë kisha mesatare 9.87, edhe një 7 në marksizëm më kishim bën, se ishte si kriter që duhet ta kishe 8, që mos për të më penguar më bën këtë 7. Metodat njohura që përdorin komunistat. Punova 4-5 vjet në si teknik miniere në Pitinsk, pasaj ika ushtar 2 vjet, punova dhe aty me këto tunelet me këto. Edhe unë kam punuar një vit, sepse pata një problem me këtë profesorin e gjeologjisë që jepnim këto shkëmbit, dhe megjithëse ja bëja shumë mirë atë përshkrimin e oligomineral. Me Çeçon. Me Çeçon. Çeçon nga Tepelena. Nga Tepelena, po ishte një vogël. Një shkurtër. I vogël, po nuk e di se ke patur, se Çeço ishte... Jo, ishte profesor i mirë, po e kapi keq me mua, nuk e di arsyen. Nuk e di, ishte tolerant, Çeço është buri mirë, unë kam shumë respekt, është një nga profesorët. Ishin arsye jo shkencore që ishim ngatruar me Çeçon, po... Kush e di si ka ndodhur, po... Është akoma... Përshëndesim, unë e kam mikë. Vjetër. Unë kam një karakteristik që... E kam takuar pasi... Kur bëj dikë mik, unë prishem kur me njëri. Jo, unë e kam takuar masi kam fillu në fakultetin gjuhëletërsisë, sepse pasi huma shkollën, ndodhi dhe një ngjarje tragjike me një nga studentët që ra nga kati 3 poshtë në gjeologji, sepse provimet krijonin një stres të madh tek studentat. Me qenë se unë isha njeriu që flisja më pak. Kurse tash më shumë është stres për lek, po të kesh lek. Nuk ka problem. Ka ndryshuar